Një analizë ADN që i është bërë Ismail Shabanit, babait të Florin Shabanit, ka qenë vendimtare për zbardhjen e vrasjes së Roland Rexhepit, ngjarje që ndodhur më 29 korrik 2009 në lagjen Vullnetari në Elbasan. Florin Shabani dyshohet se ka pasur rolin e ndihmësit në vrasje, ndërsa autoritetet gjermane kanë qenë ata që sollën sinjalet e para për implikimin e tij në ngjarje. Florin Shabani prej një viti ndodhej në Gjermani në sistemin Teams, nuk rezultonte të kishte dalë nga Shqipëria. Ai është arrestuar atje për tregtim droge, ndërsa policia gjermane ka sjellë në Tiranë kërkesën për analizimin e ADN-së së tij. Nga verifikimi i profilit gjenetik të mbërritur nga Gjermania, rezultoi se e njëjta ADN është gjendur në një maskë dhe birë cigareje të sekuestruar nga prokuroria Elbasanit në skenën e vrasjes së Roland Rexhepit në 29 korrik 2009. Në fillim të muajit shtator 2021, në prokurorinë e Elbasanit është thirrur për të marrë në pyetje Ismail Shabani, babai i Florin Shabanit. Ai ka treguar se me djalin e tij ka pasur her pas here konflikte dhe dhunë në familje, por tashmë ai ndodhej jashtë shtetit. Ismail Shabani u ka dhënë hetuesve një kampion përshtyme që mund të krahasohej me profilin gjenetik të djalit të mbërritur nga Gjermania. Pas krahasimeve në laboratorin e policisë shkencore ka rezultuar se profilet janë plotësisht të njëjta. Kjo provë ka qenë vendimtare për grupin e hetimit që ka kërkuar caktimin e masës së sigurisë arrest në burg në mungesë ndaj Florin Shabanit, i cili ndodhet në një burg të Gjermanisë. Më herët për vrasjen e Roland Rexhepit ose Doda janë arrestuar Mariu Stafa dhe Armando Llakaj, të dy të dënuar me 24 dhe 23 vite burgim. Ngjarja rënd rezulton të jetë pasojë përplasjes mes dy familjeve Çapja dhe Mema në Elbasan. Dy vite pas ekzekutimit të ish efektivit të policisë Roland Rexhepi, në 30 dhjetor 2011 u vra edhe vllai i tij Ilir Rexhepi.